Gjergjfishta. At Gjergjfishta u lind me 23 tetor të vitit 1871 në fisht të Zatrimës. Ishte i biri Noksimon Ndocit nga Dom Gjoni Mirditës dhe i prendës se Lazer Kaqet nga fshati Kotor i Zatrimës. Ishte me i vogli tre vlezrëve dhe një motre. Famulltari Troshanit, famulli ku përfshihe edhe Fishta, u kërkoj prinderve që ta benin frat dhe ata ja lan. Me shpenzimet e famulltari shkoj në shkollën Franciskane në Shkodër diri në vitin 1880, kur nisi veprimtarin kolegji Troshanit. Me 1886, viti 6 i Gjakua u nisë për në Bosnje nga urdhër e Franciskan. Vitin e partë të provës e kaloj në Kuqiakore afër Travnikut, ku si pas sharteve të urdhërit ndroj emrin në Gjergj. Në vitin 1893 krem me laut këndimet në Bosnje dhe veti 6 u këthyë në Ventinje, ku u bë me shtarë me 25 shkur të vitit 1894, duke quar mesh në parë në kishën e Troshanit. Pas u këthyë nga Bosnja punoj për disa vite mësus në kolegjin e Troshanit, dhe djeleve mbulon të me shërbim me shtara kishën familitarët e zojes në nënciatën e Lezhë, ku shërbeu si kapelan. Me 1899 u caktu familitari për koshum në Gumsiqe, në një juridikcionin kishtar të abatit. Në vitin 1899 qëndër antarët të melus të shoqëris bashkimi, e në vitin 1902 u emrua sekretari komisariatit general të misionit Franciskan në Shkodër. Po atë vit u bë i pari drejtor shqiptar i shkollës Franciskane, por sa mori drejtimin e shkollës, ndroj gjuhën e mësimdhënjes nga latinishtja në gjuhën shqipe. Me 15 shkur të vitit 1907 me Gjeqovin themeloj të parë në bibliotekë shkollore në visët shqiptare. Në nëntor të vitit 1908 u të bua kongresi manastirit, ku Fishta përfaqësoj shoqërin bashkimi dhe mbaj dhe ligjeratin që i la u zgjidhje marveshjes për alfabetin. Me kryngritjen e mbi Shkodrës në vitin 1911, arqipeshkvi Serreqi i dërguar nga autoritetet osmane, mori me vete Fishtën dhe Bumqin në Podgoricë, për të ndërmjetësuar për paqe mes autoriteteve dhe prirësve të maleve. Me administrimin nërkomtar të Shkodrës, drejtoj të përkoshmen ylli i dritës, por umbyll pas një viti prej autoriteteve prej artikujve thumbus të vetë Fishtës. Për shkak të qëndrimeve të ti autoritetet lëshuan urdhërin që të surgjynosej në malë, gjë për të cilën u strehuan ndër famullit e krahines dhe kleri i lartë ndërhyri që ti pezullohet urdhëri i mërgimit. Me pushtimin administrativ austro-hungares, pas vitit 1916, botoj fletoren posta e Shqipnis. Me 6 qëshor të vitit 1921 u zgjoll deputeti prefekturës së Shkodrës. Fishta në fillim u zgjoll antar e me vonë kryetari komisionit të bugjetit, antar i komisionit të arsimit dhe në gushtati viti u zgjoll nën kryetari parlamentit, kur ju dirë Shtalin të propozoj Marlaskajnë si zëvendësues. Në nëntorë si vlaun Dodajnë, shkuan në Romë për të takuar kryetarin e urdhërit dhe u pritën nga Papa Benedikti i 15, ku morën dihma për hapin e shkollës publike i Ilirikum. Në fillim të vitit 1922, u nis në Mbretërinë e Bashkuar nga Liverpooli pas 12 ditëve mbërrin në Amerikë. Takoi senatorët katolikë të cilët ndikuan për njohjen diplomatike të Shqipërisë së Pavarur. Pas pushtimit italian me 3 qershor të vitit 1939, Fishta emërohet akademik i Italisë. Me 1920, Papa Pio i 12 e priti atë në audiencë të gjatë në selinë e shajt në Vatikan. Nga fundi i vitit 1920 shkoj në Troshan, ku kishte nisë se pari jetën rregulltare dhe atë letrare. Së muret me dhe vetor ku i gjendet pran miku i vet Doda dhe sekretari Volaj. Me 14 vetor e sjellin në Shkodër, ku ështërojnë në spital për një smundje zemrë dhe pulmoni. Me 22 vetor, borë në sklotën që kishte mbuluar qytetin, Fishta e kundron nga dritarja kuvendit. Me 22 ranje bore malde, dhe Fishta mori një pulmoni që rëndoi shëndetin e tij. Me 27 mjekët humbasin shpresat dhe Fishta bie në klapi. Me 30 vjetor të vitit 1920 Fishta ndroi jetë. Në valën e revolucionit kulturor me 20 mars të vitit 1967, eshtrat e Fishtës me urdhër të strukturave të shtetit komunist zhvarrosen nga kisha Gjohadoli. Eshtrat e timet e si vëllezërve të tjerë u hullën pas 3 ditëve në lumin drin. Por dëshmi të tjera përcjellen se eshtrat u shpëtuan, u rujtën dhe u varrosen tinë zarsërisht në varrezat e rmajve në Shkodër.